Përsëri një shin hall, një çantë shumë e lezetshme e vogël e zezë me këtë fjongon të bardhë shumë e bukur. Këto pupat, shikoni pak se sa të bukura që janë. Për pranverë, super. Pal pupa, shikojni një çikës. Të thjeshta edhe këto, me këtë trëndafilin përpara, edhe me këtë majën e zezë këtu, që është një detaj shumë i vogël, po jep shumë lezet. Sëri një çantë, këtë herë në këtë ngjyrën më të çelur siç e shikoni. Nga brenda ka një xhep tjetër me zinxhir. Një palë balerina, në ngjyrë të kuqe. Janë ky materiali si kamosh, si rrobe, keni parasysh? Në krahasim me të tjera, domethënë që ishin si lëkurë. Këtë çantën e kam marrë për vete, sepse më pëlqeu shumë, po shumë ngjyra. Juve e dini që unë i adhuroj ngjyrat. Edhe si mund ta lijon këtë rozën, kaq të ëmbël, kaq të bukur, mbase duket e bardhë, po është roz, shumë e lehtë. Ngjyra shumë e bukur edhe kësaj kafe, pas ka një xhep në brenda edhe goxha e bollshme. Po edhe ngjyra po më pëlqen ka shumë e kësaj. Kjo që nga shumë e madhe, më pëlqen shumë printi i kësaj, është ngjyrë e zezë apo kafe errët, e zezë më duket se është. Kam shumë drita këtu që po xheroj tani edhe as në sy nuk po shikoj mirë. Goxha e bollshme është në brenda. Më pëlqen këta rripat që i ka shumë të hollë dhe shumë fin, duken shumë të lezetshëm. Edhe e mbushur do duket shumë e bukur. Pa të tjera më duket, si tip sandali, diçka e tillë janë këto, o zoti adhuroj, janë shumë të bukura. Më pëlqen shumë maja katrore, një dashuri, më pëlqen shumë ngjyra që kanë, që është ngjyrë vishnje. Edhe ky detaj i goldit këtu, siç e shikoni janë të hapura, këto i kam marrë për vete. Për shembull, mund edhe të më shkonin me këtë veshjen sot, do dukesh shumë mbyll. Unë preferoj shumë që këtë takën katrore ta vesh me xhinse të gjera, e adhuroj, nuk e di pse. Aka e vockël këtu. Shumë të bukura, më pëlqen këto. Good choice. Si mund ta lijon këto që është pak a shumë si një tote bag, ka një xhep këtu nga brenda, siç e shikoni me zinxhir, ka edhe këtë që është pak a shumë si ajo që u tregova në fillim me çantën e zezë, nuk e di, po do t'ja bëjmë një fjongo të bukur këtu kësaj. Po të shikoni nga afër materialin, është komplet e qepur në rrobë dhe në këtë nga brenda dhe në këtë copën si tantel komplet nga jashtë. Pak a shumë për të krijuar një ide. Edhe që nga shumë nice sepse vendoset në krah, nuk të bezdisë, se janë disa që janë shumë të ngushta, po kjo që nga fiks në masën që duhet të ketë edhe këtu të krahu, të supi, të sqetura, si bie. Me kode do t'i keni te kutija e përshkrimit.